Kopshti Botanik, Isabel. Dhe këtu ka lule nga më të ndryshmet. Wow! A shikon sa bukur që është? Të pëlqen? Po i bën gjiro dhe mini ti? Po, ka qef kjo. Ka qef mini? Po. Oke. Ule mi të për tokë. Qëfar të bëjmë aty për tokë? Të bëjmë lule. Lule dele? Po. Oke. Po. Po nuk e cëtë këmba dorës këtu. Ne këtu do shqifem të lullet e bukra. Wow, sa bukur! Ta mba ba pa këtele. Ta mba ju. Va. Falim deri. Shkom së e motrën si ti mbledhin lullet. Jo, i vetëm i shikojmë. Këto lule delet mund t'i mbledhësh. Jo. Nuk i shpusim lule. Merë një. Po shikojmë lule. A janë prishura për jo. Po të pëlqen, mami? Të pëlqen Kopshti Botanik? Është i Tiranës? Po? Ne jetëm në Tiranë, po. Po? Kopshti Botanik. Po, ku është Kopshti Botanik? Do të bëjmë piknik. Do të bëjmë piknik tu? Po. Oke. Do vim një ditë dhe bëjmë piknik. A ti do bëjmë piknik? Po tani nuk kemi marrë gjërat që duhet për piknikun. E se kemi marrë ruaj, sa dur gjolla. Sa dur